turp i madh për të gjithë ne që ekipi kombëtar shqiptar duhet paguaj për të luajtur në Shqipëri. Kjo është një diçka e pakonceptueshme, por besoj do të marrë zgjidhjen e dur. Besoj që do të ketë zgjidhje të tjera. Besoj që kryeministri do ta shikojë me precedencë këtë gjë dhe të luaj skuadra kombëtare shqiptare me qira në pallatin e sportit që kryeministri ka thënë është shtëpia e ekipeve kombëtare shqiptare, domethënë është nonsensi më i patolerueshëm. Të jemi sinqert, i vetmi problem që unë shoh dhe kemi kaluar vështirësi, nuk ka lidhje me federatën apo me njerëzit që punojnë, por me pajisjet. Do doja të adresoja si problem sepse vendi mund të ketë organizime kompeticionesh edhe më të mëdha dhe të rëndësishme se ky.